një ditë të gjithëve. Tema që unë kam zgjedhur për sot është procesi përmes cilit I bashkojmë vendin e punës me punëkërkuesin. Një lloj mësitrie, me çfarë vendi I punës është nusja, ndërka që ai që e zën vendin e punës është dhëndri. Këto dy si elemente me rëndësi që determinojnë profitabilitetin e ndërmarrjes dhe mundësitë për zgjerim të kësaj ndërmarrje. Kontabiliteti shoqëror në nivel nacional na jep një formulë bukur thjeshtuar por dobishme për llogaritjen e të mirave materiale që një shoqëri arrin të prodhojë brenda një periudhe të caktuar kohore, le të themi brenda një viti, diçka që në ekonomi e quajmë produkti I brendshëm bruto. Ky indikator, edhe pse ka shumë të meta, ende llogaritet si indikatori më kyç për matjen e mirëqenjes së shoqërisë. Gjithse, si pas ti indikatori, aja që ka ne prodhojmë brenda një viti në një shoqëri, është asgjë më shumë se sa shumëzimi I numrit orëve të punës dhe produktivitetit brenda së cilës për këtyre orëve. Nëse një shoqëri dëshiron të prodhojë më shumë, atëherë, ose duhet kemi politika që na rritin numrin e orëve të punës, ose politika që rrisin produktivitetin e punëtorëve gjatë saj kohë të punës. Natyrisht se numri I orëve të punës arrihet kryesisht përmes gjenerimit vendeve të reja të punës nga numri atyre që për momentin janë duke kërkuar punë. Janë politika makroekonomike ato që mirën me gjenerimin e vendeve të punës dhe rritjen e produktivitetit. Mirë po, ajo që a I lidhë këtë dyja është se si tek orët e punës, ashtu dhe të produktiviteti I punës, fjala është për fuqinë punëtore. Për vendime që mirën në nivel mikro, në nivel ndërmarjes, gjithmonë në supozimin se ndërmarja synon maksimizimin e profitit. Ajo ku në do të fokusohem sot është niveli mikro, gjithësisht qojmë se si mirën ato vendime mes punë kërkuesit edhe punë dhënësit, apo si vje dejtë rekrutimi I në punëzve të ri në punë, dhe sa është me rëndësi ky proces për profitabilitetin e ndërmarjes. Me këtë rast, unë do të përdor një analogji, gjatë së cilës, muratori do të jetë menaxheri I resurseve humane, apo në kompani më të vogla pronari I kompanisë, ai I cili është përgjegjës për rekrutimin e punëtorëve të ri, ndërka që punëtore do të përfason përmes tullave. Çdo tull është një punëtor, e bashkimi I tullave e bën kompaninë. Ajo që shen në këtë mur, që është sinonimi kompanisë, është një bashkëdozim I tullave të kalibrit ndryshëm apo modeleve ndryshme, po cilët përbën një tërësi të përkryme. Kjo nuk është mënyra se si teoria klasike tregut punës e spjegon këtë treg. Në teorinë klasike, në tregun e punës e thjeshtësojmë bukur shumë, apo e simplifikojmë dhe trajtojmë vetëm mënyrë si përfaqësore. Kaç është numri I papunëve? Kjo ndodh nëse kemi mungesë të punës, nëse kemi mungesë punëtorëve rritet paga derisa të vijë në ekuilibër, nëse kemi tepris punëtorëve bie paga derisa të vijë në ekuilibër, mirë po asnjëherë nuk mirëmi me vetë procesin e gjenerimit të vendeve të punës dhe asnjëherë nuk bëjmë dallimin mes punëtorëve. Një kompani mund të arrijë një prodhim të caktuar me 4 ose 5 punëtor, pa marrë parasysh se si e kanë emrin këta punëtor, pa marrë parasysh se çfarë kualifikimi kanë dhe pa marrë parasysh se sa kanë përvojë të punë. Do të thotë këtë procesi është mekanik. Ju e shihni se gjithë punëtorët janë njësoj, një lloj tulle që vetëm se pret të mirret nga një kompani apo nga një muri, me çfarë gjithë punëtorët që kërkojnë punë nuk dallojnë fare për njëri tjetrin. Andaj edhe nuk çon shumë pesë se cilin prej këtyre punëtorëve ju angazhoni në kompaninë tuaj. Se cili për tyre është njësaj. Është shumë e qartë se ky thjeshtësim në trajtimin e tregut punës nuk është I përshtatshëm për me shpjegu procesin për me cilë gjenerohet vendet punës, andaj edhe është koha që këtë teori me shpallë ndoshta edhe të tejkaluar apo të vdekur. Ajo që unë dua të transferoj të ju është ideja se gjithë punëtorët dallojnë për njëri tjetër. Kemi një laramani qovë nga kualifikimi, përvoja punës, për kushtimin punë, gjinia, moshë, është shumë I veçantë dhe në qovë se I shemë ofër I vrenë dalimet të tyne. Janë shumë specifik
dhe kret varet nga kompania se sa do jenë gjendje të gjej punëtorë të duar. Qëse ju arrini të gjeni ata punëtorë që më së shumti për shtatën me profilin e kompanisë juaj, atëherë do ta keni shumë lehtë të gjeneroni profite më të ulta edhe të krijoni një harmoni brenda kompanisë. Njësoj sikur se edhe muri që mund ndërtohet me lloj-lloj tulla, ashtu edhe kompania mund të ndërtohet me çfarë do miksit punëtorëve. Mirpo është miksi ai që tregon edhe cilësinë e kompanisë. Ju mund ndërtoni një kompani para se shkojtë kompania, ndoshta prapë të tregu klasik I punës, I cili, ose të teoria klasike, që tregu në shesi shumë të strukturuar. Në fakt, tregu duke të shtu, është ba bukur kaotik, edhe në që ose shojmë Kosovë, disa biznesa në kohën që ajo shumë e shumë kaotik, andë edhe shumë më vështirë që të gjendën punëtorë të duhur për kompaninë. Mirë po është prapë ajo aftësia punëdhënësve për me gjithë punëtorët që determinon kualitetin e murit. Që se arrini të gjeni punëtorë të duar, do ndërtoni një kompani perfekte, mi po prapë kompania mund të funksionoj edhe me mikse tjera, si për shembul kjo këtu. Ose edhe rasti me këtë kompani. Ajo që mund të sheni këtu është se për kundër faktit se kemi disa mure, disa gur ose tulla jashtëzakonisht kualitative, që se kompania nuk arrin të lidhë këto gur me pjesin e tjetër të murit, ato shumë letë mund të largohen dhe kalojnë tek kompanit tjera. Se sa do tjetë I sukseshëm menagjimi një kompanije, varen nga disa faktorë. I pari për ty në është rekrutimi, faktori dy që është menansi për suksesin e kompanijës, është nga dishmëria për trajnim të vazhdushëm të punëtorve, dhe treta është kriimi një paku të incentivave që garanton një qëndrim afatgjatë të punëtorve brenda kompanijës. Në që se lullëzimi I kompanijës fillën edhe përfundon me punëtor, atëherë suksesi apo mos suksesi kompanisë fillon qysh në procesin e rekrutimit. Në qoftë se aty arrini të rekrutoni punëtorët e duhur, ju e keni kryegjysmën e punës. Rekrutimi për çdo biznes është një lloj investimi. Ajo që kompania investon është koha dhe shpenzimet e rekrutimit, shpenzimet për trajnim, shpenzimet për krijimin e ambientit punës, zyra, tavolina, kompjuteri, vetura, telefoni e tjerë, paga mujore, tatimet që paguen për këto pak dhe benefitet tjera. Për këtë investim që kompanija bën, aja pret një këthim apo një profit. Është e qartë se sa më I mirë tjetë investimin fëllim, aqë më I lartë do tjetë edhe këthimin në këtë investim. Mesajin tim dua ta prezentoj përmes tri tezave. Teza parë është se sa do që tjetë I kualifikuar moratori, apo mësitin këtë rast, apo menageri që bënë rekrutimin e punëtorve, prapë se prapë që ndryshmëria murit varen nga kualiteti tullave, apo në këtë rast punëkërkuzve, apo punëtorve. Mesajë dytë është se tullat sa do që tjenë kualitative, në qovë se ato nuk përforcohen gjatë vendosjes në muri, ato shumë lartë mund të largohen apo dëmtohen. Dhe mesajë tretë është se tullat, sa do të mirat jenë, ato ka nevojë që të lidhen me tullat tjera apo me tërsin e murit përmes një pako të investimeve. Thamë se gjdo rekrutim I sukseshëm predeterminon edhe suksesin e kompanijës, atë që në fillim do të isha marrë me procesin e rekrutimit. Në Kosovë, 90% e ndërmarjeve kanë më pak se 5 punëtorë. Shikim parë mund thuhet se në këtë situatë, procesi rekrutimit është pak sa më I lehtë apo më I thjeshtë, por në fakt është e kundërta. Në qoftë se ju keni vetë më pak se 5 punëtorë brenda ndërmarrjes suaj, është pak a shumë e pa mundër me realizu të gjitha përparësit e specializimin punë, por detyroni që të njëjtit punëtor të jepni detyra ndryshme dhe për këtë arsye edhe gjatë rekrutimit kërkohen më shumë shkallësi nga punëtorët. Në të njëjtën kohë, këto ndërmarrje që kanë një numër të vogël punëtorëve, nuk mund të t'ia lejojnë vetit luksit që të kenë edhe departament menaxhimi të resurseve humane, kështu që edhe rekrutimi bën nga persona që nuk I kanë ndoshta kualifikimet e duhura, por janë pronarët e kompanisë apo menaxheri kryesor I kompanisë. Se si do të duhet duke ky rekrutim, unë kisham dasht me spjegu përmes disa këshillave të cilat I drejtohen
qoftë menaxherëve të resurseve humane, qoftë pronarëve të cilët e marrin rolin e rekrutuesit në këtë rast. Këshilla ime e parë është që të keni shumë kujdes gjatë hapjes së konkursit. Zakonisht kompanitë dëshirojnë që çysh procesin e hapjes konkursit të impresionojnë kandidatët potencial. Aty nxirren edhe disa kërkesa që nuk janë fare të harmonizuara me nevojat e kompanisë. Edhe kompanitë e vogla pretendojnë që gjatë hapjes konkursit me i kopju konkurset prej kompanive më shumë të mëdha, si për shembull Kosovë Posta, Telekomi, Aeroporti, Keku, edhe pse nuk e majë men kur këto kompani kanë nxjerr konkurs publik, por ideja është të mirën ato specifikime që këto kompani kërkojnë edhe në bazë tyne me gjithë punëtorin e duhur. Kjo është gabim për arsye se duhet specifikimet që kërkohen ti përshtaten sa më mirë atyre kërkesave që duhet brenda kompanisë. E këshilla e dytë është që ju kisha rekomendu të ikni aty në metodave standarde të marrjes vendimit për rekrutim. Zakonisht, marrja vendimit për ofrimin e punës për dikon është në bazë të shkollimit që i keni dokumentu, në bazë të letrave të rekomandimit që i keni prezentu, edhe në bazë të kualitetit e intervistave. Në Kosovë të trija këto nuk janë garant që ju do të merrni një punëtor suksesshëm punë. Në ditët e sotme, ma letë se kur në Kosovë është bërë me marrë një diplomë fakulteti, letrat e referencës shkruan pa ndërprerje dhe shumica atyre nuk spjegojnë asgjë për cilësitë e kandidatëve, kurse përmes internetit është bërë shumë e lehtë më përgatit për përgjigjen në pyetjet standarde që dalin nga intervistave. Nëse kufizoni vetëm këto tre elemente, shumë lehtë mundi marrni atë situatë që puni keni më ofru dikujt që veprimtari shumë i shquar Adem Demaçi kishte më thujt ndaj halahuli që tu ecte poshtë të përpjete ka kryer në shkollë Palavala. Këshilla jeme tretë është që gjatë intervistës, sa më shumë që është e mundur të ikni pyetjeve standarde. Edhe ashtu punëtorët që vinë me kërku punë zakonisht përgatiten për përgjigjen këto pyetje standarde. Në vend kësaj është mirë që pyetjet të juaja të orientohen drejt disa elementeve tjerë, por që janë shumë e rëndësishme mbi kandidatin. Elementet që kanë bënë me karakterin e kandidatit, përshtatshmërinë e kandidatit ndaj vendit punës, përshtatshmërinë e tij ndaj punëtorëve të tjerë që janë në punë apo edhe klientëve nëse ka të bëjë punë me klient, motivimi i kandidatit për konkurrim në kompaninë juaj, pritjet e tij për të ardhmen e ngjashme. Një këshill tjetër është që para se të merrni vendim, sa herë që është e mundur të bisedoni me punëdhënësit e mëparëm. Punëdhënësit e mëparë mundi t'ju tregojnë shumë për karakterin e punëtorit dhe për të pasë se saj përshtatet me klimën e përgjithshme brenda ndërmarrjes suaj. Një këshill tjetër në këtë rast kishte qenë që gjatë përzgjedhjes së listës së shkurt të mos i trajtoni ndryshe punëtorët që janë duke punuar për momentin dhe ata që vinë konkurrojnë si të papunë. Zakonisht, menaxherët e resurseve humane i trajtojnë me favorizima, me privilegj, ata cilët vendosin të kalojnë për një vend në vend tjetër, ndërkaq me një diskaunt negativ i trajtojnë të papunët. Kjo nuk është e drejtë edhe nuk është e mirë, për arsye se edhe personat e papunë, basi është më mirë me i pasi si agent marketingut apo si individ që për momentin janë kërkim një sfide të re, si persona që janë të rritur për me tregu dije, si persona që qyshën start e dinë se duhet me ju binë ma shumë, edhe si persona që nuk frigohen me pyt edhe kanë shumë asje për zhvillim. Persona që vendosin me kalun nga një punë tjetër, në që ose më lehtë prapë me kalut e analogia e dhondër që e kanë zonë atë vendin e punës, ata asajrë konkurojnë dikun tjetër e shojnë këto si aferë. E mbajnë më shefte dhe prej kolegëve të punës, edhe pse s'kam pas kënaqësi me provu deri tash, kam dëgju që aferat zakonisht përfundojnë keq, kështu që nuk i di sa është mirë. Edhe një këshill tjetër është që të mos harroni se intervista gjithmonë është e dyanshme. Është fakt se gjatë një interviste ju dëshironi të informoni sa më shumë për kandidatin, por të njëjtën kohë nga pyetjet e juaja kandidati informohet për kompaninë. Në qovë se shkodin një intervjist pa përgaditun, e jep një sinjal keq për kompaninë në sytë e punë kërkusit. Edhe ky sinjal është pasaj determinues për preferencat e kandidatit, por edhe për pritjet e ti për kompenzimin material.
Natyrisht që është mirë me pyetë kandidatin se sa është i gatshëm me punu për punë ekipore, por kjo pyetje s'ka logjikë nëse doni me punësu një shofer të kamionit që vazhdimisht ka me punu vetëm. Do të edhe pyetja duhet me u përshtat pozitës. Edhe një këshill tjetër që zakonisht mundet me qenë me rëndësi është që rekrutimin mos me trajtu si punë me korespondencë. Shumica kompanive tuna mirën me rekrutim vetëm atër kërë nëzirë një konkurs. Edhe kjo për këtë arsye edhe metoda e konkurimin në Kosovë shumë pasive edhe punëkërkusit presin prej kompanive me nëzirë konkursin e këta pastaj reagojnë. Në fakt, punëtorët e mirë janë aktiv, ata vetë aplikojnë për punë. Kështu që rekrutimi si bazë e suksesi duhet me qenë një aktivitet 24 orësh. Edhe vetë procesi rekrutimit ndoshta duhet me u përshtat punëtorve gjeneratave të sotme. Punëtorët e gjeneratës të sotme nuk kanë qef me ecë me shku në mënyrë fizike me paraqitë aplikimin, ata kanë qef me ecë përmes gishtave në tastaturën e laptopit. Ndoshta edhe është kjo diçka që duhet me pas parasysh. Tham se çdo intervistim i suksesshëm është një element edhe një rekrutim i suksesshëm është një element shumë e rëndësishëm që garanton suksesin e kompanisë, mirë po nuk është i mjaftueshëm. Përveç kësaj, punëtori për të qenë i suksesshëm edhe për të garantuar qëndrueshmërinë e murit, nevojiten edhe trajnime të vazhdueshme, të cilat të përforcojnë atë, por natyrisht edhe incentiva të duhura. Kur themi incentiva, në Kosovë mendojna vetëm për pagat, incentivat për kompenzime financiare, edhe që ka logjik kur kemi parasysh nivelin e ulët pagave. Por koncentrimi incentiva vetëm të pagat, një farë mënyrë edhe tregon një mungesë kreativitetit edhe e mundet me shtu apetitet e punëtorve. Sa më shumë të ofron rritje të pagave, aq më shumë edhe shtohen horizonti i dëshirave. Është një lloj sikurse shiriti vrapues që vazhdimisht rrit shpejtësin, por nuk na sjell askund. Mirë po nëse intervistimi nuk është i suksesshëm, njësoj sikur rekrutimi i suksesshëm, suksesi i dy palëve, dështimi apo largimi nga puna është dështimi të dy palëve. Mirë po vetëm dallim se kur dështojmë apo largojmë një punëtor nga puna, tendenca është që gjithë faji për dështim të bartet punëtori. Po në fakt, kosta është shumë e madhe edhe për ndërmarrjen. Sa e largoni një punëtor nga puna, duhet ktheni mbrapa, ta largoni atull, ndoshta e dëmtoni edhe bëni të papërdorshme, të vendosni një tull të re, ta trajnoni prapë, ta përforconi tullin kështu. Në po nëse arrini që të mbani tullat mirë brenda murit apo punëtorët i motivoni, edhe të jepni hapësirë për kreativitet, të jepni përgjegjësi, ata kanë më kthy këtë me angazhim më të madh. Punëtorët që janë të lumtur nuk i sjellin vetëm tetor me vete punë, por sjellin edhe energjinë e tyre pozitive, kreativitetin e tyre, individualitetin dhe në fyr ju para juve hapen disa hapësira që as nuk i keni provu më parë. Ky kishme qenë prezantimi im, ju faleminderit shumë.